Zyrtar të lartë të administratës amerikane qëndruan për 2 ditë në Kosovë në një vizitë që kishte për qëllim zbatimin e marrëveshjes për normalizimin ekonomik Kosovë-Serbi që u nënshua në shtëpinë e Barrë më 4 shtator. Delegacioni u përqëndrua në fillimin e studimit të fizibilitetit për liçenin e ujmanit dhe krijimin e lidhjeve më të mira në tregun e energjisë në Ballkanin Perëndimor. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zëvendës ndihmës i kryesori i sekretarit për energji të Shteteve të Bashkuara Matthew Zeiss dhe drejtori menaxhues i zyrës rajonale të korporatës ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara për zhvillim financiar John Jovanovic, thanë se zbatimi i marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është përparësi e administratës amerikane. Absolutely, and that's one of the reasons why we're here. We're here for two purposes. One is to conduct and initiate the feasibility study for the Absolutisht, dhe kjo është një nga arsyet pse jemi këtu. Jemi këtu për dy qëllime. Një është që të fillojmë studimin e fizibilitetit për liçenin dhe e dyta është që të punojmë me Kosovën dhe fqinjet e saj në rajon se si të krijojnë lidhje më të mira në tregun e energjisë, qoftë asaj elektrike apo gazit natyror, dhe ka një mori mundësish. Ne kemi strategji për gazin natyror për Ballkanin dhe nuk ka rrugë tjetër për Kosovën përveç mundësive të saj që janë lidhur me fqinjet dhe kjo do të ndihmojë ekonominë e Kosovës. Kur isha këtu herën e kaluar fluturova nga Athina ku takua me kryeministin dhe ministrin e energjisë atje dhe diskutuam rritjen e lidhjeve të tyre me fqinjet dhe në kontekstin e lidhjes së vendeve si Kosova në rrjetin e gazit në këtë rajon dhe kjo është nga arsyet pse jemi këtu. Zoti Zeiss tha se arsyeja tjetër vizitës së tyre ka të bëjë edhe me mbledhjen e informatave dhe vlerësimeve teknike për liçenin e ujmanit. And principally to understand the opportunities and the efficiencies that can be gained by Kosovo and the utilization of the lake. Dhe në parim, për të kuptuar mundësitë dhe përfitimet që mund të ketë Kosova nga shfrytëzimi i liçenit dhe tërë ajo që ofron liçeni, qoftë kjo energji elektrike apo uji, jemi këtu në kapacitet teknik dhe kjo është përcaktuar me marrëveshjen ekonomike në shtëpinë e bardhë. Dhe sërish, kjo është përkushtim. Kur isha herën e fundit paraqitja një letër nga sekretari i energjisë, sekretari Barrett, në cilin përfshihej ky përkushtim për studimin e fizibilitetit dhe tria më vonë ja ku jemi, duke zbatuar atë. Përfshirja e fizibilitetit të liçenit të ujmanit në dakordimin e 4 shtatorit nxiti reagimin në Kosovë. Kritikët thonë se liçeni është pjesë e Kosovës dhe se nuk duhet të diskutohet me Serbinë. Por zoti Zeiss thotë se ekspertët amerikanë do të kryen punën teknike për mënyrën se si të shfrytëzohen më mirë mundësitë që ofron liçeni. We brought two technical experts, one a power expert and another a water expert. Ne kemi sjell dy ekspertë teknik, njëri energjisë dhe njëri ujrave, dhe të dy vinë nga një prej laboratorëve kombëtar, laboratori kombëtar i Pacifikut veri perëndimor për Seattle-it. Ata kaluan tri zona kohore që të vinë me ne që nga shteti Washingtonit përgjatë pandemisë dhe janë të vetmi nga tërë laboratori që kanë udhëtuar përgjatë pandemisë sepse kërkuam një përjashtim, sepse aq i rëndësishëm mendojmë se është ky problem dhe përkushtimi ynë për të zbatuar marrëveshjen e normalizimit. Herën e fundit kur isha këtu solla një letër që e përshkrova më herët nga sekretari i energjisë për kryeministin për përkushtimin ton. Sot i solla një letër tjetër atij dhe ministrit të ekonomisë me cilin ftojmë Kosovën që të jetë antare asaj që ne quajmë partneritet për bashkëpunim energjik transatlantik. Drejtori menaxhues i zyrës rajonale në korporatën ndërkombëtare të financave të zhvillimit të Shteteve të Bashkuara, John Jovanovic, thotë se është optimist për kuadrin e marrëveshjes për normalizimin ekonomik ndërmjet Kosovës e Serbisë. So we hope that it increases the probability that the two sides will continue to find confidence building measures. Ne shpresojmë se kjo do të shtojë mundësi që të dyja palët të ndërtojnë masa të mirëbesimit për të punuar së bashku për normalizim ekonomik, qoftë në nivelin e lartë ashtu edhe atë të ulët, dhe të kemi mundësi për të përforcuar sektorin privat në mënyrë që kapitali privat ndërkombëtar të mund të vijë këtu, të krijojë më shumë vende pune dhe të ketë ndikim afatgjatë në të dyjat ekonomitë. Zoti Jovanovic thotë se qëllimi thelbësor i administratës amerikane është përshpejtimi i kapitalit privat që do të rriste punësimin dhe mundësitë ekonomike në rajon duke ndërlidhur ekonomikisht rajonin. The reality of the matter is that each country in the region is too small to Realiteti në terren është që secili shtet në rajon është tepër i vogël për të menduar se përparimi ekonomik zhvillohet brenda kufive të tyre. Duhet të shikoj tek fqinjet dhe ky proces nuk do të thotë që patjetër të bëni kompromise me sovranitetin tuaj, me identitetin tuaj politik, etnik dhe fetar. Larg asaj. Vetëm se bëjmë tregti me Kanadën dhe Meksikën nuk do të thotë se nuk jemi komod të vazhdojmë të jemi Shtetet të Bashkuara. Natyrisht këto janë çështjet e popujve dhe janë të ndërlikuara, por ne duam të gjejmë mënyra për të mundësuar tutje bashkëpunimin ekonomik rajonal, kështu që integrimi në ekonominë gjithëpërfshirëse evropiane dhe ekonominë globale të jetë më i lehtë dhe të jetë në ndikim për popullatën vendase këtu. Ai thotë se Kosova ndan vlera të përbashkëta me Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e tjerë perëndimor dhe se gjetja rrugëve për të çuar përpara partneritetin është thelbësor. The economic normalization agreements have a tremendous amount of potential.
but they are not a substitute. Marrveshjet për normalizim ekonomik ofrojnë mundësi të mëdha, por nuk janë zëvendësim për bisedimet politike në Bruksel. Dhe siç tha sekretari Zajs, synimi ju themelor sepse është në interesin ton strategjik të Shteteve të Bashkuara, është që të shrojmë këto vende si antare të Bashkimit Evropian, të forcojmë përfitimin nga demokracia, nga tregu i lirë dhe të sigurohemi se cilësia jetës këtu të vazhdoj të përmirësohet mbështetur në ato vlera të përbashkëta perëndimore. Zyrtarët amerikan thonë se mbështetja për Kosovën dhe rajonin nuk ka filluar nga marrëveshja katërshtatorit, por kjo pjesë sipas tyre ka qenë vazhdimisht e rëndësishme për Shtetet të Bashkuara. Zoti Zajs thotë se investimet e Rusisë dhe Kinës në rajon i shohin të rrezikshme, sepse Ballkani Perëndimor është shumë i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara. It's a critically important region because it's not the periphery of Europe, it's the heart of Europe. We want to help the Balkans and all the countries in the Balkans become full members of the European Union. Është rajon shumë i rëndësishëm sepse nuk është periferi e Evropës, por është zemra e Evropës. Ne duam të ndihmojmë Ballkanin dhe të gjitha vendet e Ballkanit që të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian dhe të përmbyllin rrugën drejt demokracisë dhe bazës ekonomike që Ballkani duhet të ketë në Evropë. Sa i përket investimeve kineze e ruse, ne jemi të sigurt për mundësitë dhe përparësitë e investimeve amerikane dhe mendoj që dëshmitë flasin vetë. Sa i përket investimeve ruse, nuk është shpresë se Shtetet e Bashkuara mbështesin për Ballkanin dhe Evropën politikën si tër tregu është i hapur dhe ka rrugë furnizimi të lloj-llojshme, posaçërisht për energjinë dhe gazin natyror. Ne besojmë se ky nuk është synimi i Rusisë. Qëllimi i Rusisë është rritja maksimale varësisë së gjithë Evropës nga gazi i saj dhe të gjitha përpjekjet e saj çojnë në atë drejtim. Ky nuk është synimi i Shteteve të Bashkuara. Investimet tona synojnë lloj-llojshmërinë e furnizimeve dhe pavarësisht nëse vijnë nga Shtetet e Bashkuara, sepse ky është treg i lirë dhe ne shpresojmë të sigurojmë furnizim për të rajonin. This region didn't start being important to the United States on the 4th of September. It's been consistently important. Ky rajon nuk ka nisur të jetë i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara që nga 4 shtatori, ka qenë vazhdimisht i rëndësishëm. Mbështetja për rajonin është dy partijake, përfshin ideologji shumë partijake, administrata, presidenca dhe do të vazhdojë për këto arsye themelore. Ne duam që t'ju shohim juve si antar të përhershëm të Bashkimit Evropian, duam të përforcojmë arritjet demokratike dhe tregtisë së lirë, të cilat kemi parë që ju i keni bërë dhe duam që ky vend të jetë i shquar në qëndrueshmërinë ekonomike dhe politike, i shquar për krijimin e vendeve të punës dhe jo krizave, duke ofruar mundësi të mjaftueshme për të rinë këtu në rajon. Zoti Zajs thotë se çështja ndryshe administratës amerikane për të zgjidhur problemet ka quar në arritjen e deritashme. There's been a lack of progress for a really long time and the idea was let's try something different. Ka pasur mungesë të përparimit për një kohë të gjatë dhe ideja ka qenë që të provojmë diçka ndryshe duke studiuar mënyrën se si Kosova dhe fqinja e saj Serbia mund të përfitojnë nga normalizimi ekonomik i cili thelbësisht është ndryshe dhe ne mendojmë se mund të arrijmë një përparim të ndjeshëm pavarësisht politikës. Prandaj ambasadori Grenell dhe presidenti Trump kanë pasur çështje të ndryshme. Për zërin e Amerikës, Leonard Shrivu, Prishtinë.